Komiteti për Hershëm për Politikë dhe Financa e Komunës së Ferizajt mbajti mbledhjen e rregullt për muajin gosht të këtij viti. Aty drejtori i arsimit Afrim Llabiani njoftoi se mësimi në shkollat e Ferizajt fillon më 1 shtator ditë premte. Kemi bërë regjistrimin e nxënësve në klasat parafillore, klasën e parë dhe në klasën e 10-ta. I keni të përshkruara, nuk po i paraqes me shifra asgjë, po e shoh që janë informuar dhe mund të lexoni. Zhvillim profesional të mësimdhënësve po ashtu e kemi bërë disa dhe po fillojmë e kemi në vazhdimësi disa projekte të cilat i kemi nënshkruar me organizata të ndryshme dhe do të vazhdojmë gjatë tërë vitit. Edhe ashtu e parashëllëzimi administrativ. Shpërndarja e teksteve shkollore, tani më e dini që ka përfunduar si proces në kuptimin e ndrimit të vendimit është fjala. Deri këtë vit i kemi shpërndar tekstet shkollore në si drejtori komunale arsimit, ndërsa këtë vit Ministri i Arsimit ka marrë një vendim që do të kalojmë jetë tek qytetarët, fakt tek prindrit, dhe ata do të bëjnë blerjen e tekstave shkollore. Mi bërë një shpërndar, një informim tek prindrit që mos të ngutën për të blerë tekstet shkollore, sepse mund të gabojnë në blerjet e teksteve, për faktin se janë disa shtëpi botuese që botojnë për një klas, për një nivel, për klasët e para janë 2-3 shpërthybi botuese që japin, po kështu që kemi bërë njoftimin sot në drejtoritë e shkollave që të konsultohen me mësuese, sidomos klasët nga 1-5, pastaj të fillojmë blerjen e teksteve shkollore. Në këtë mbledhje u morën edhe disa vendime të tjera, ndërtohet edhe procedimi për seancë i vënjes në konsultim publik i strategjisë për zhvillim ekonomik lokal për periudhën 2024-2034.